Dhe një ndër hadithet që Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem na tregon se besimtarët s'kanë mundësi ta përjetojnë apo t'i përjetojnë çastet e fundit të kësaj jete. Dhe kjo është prej mëshirës së Allahut. Për shkak se përjetimi i asaj dite apo ato çaste janë shumë tronditëse. Dhe nga mëshira e Allahut azza wa jall që siç ka thonë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem se Allahu thotë se mëshira ime e ka tejkalu hidhërimin tim, thotë do të dalë një erë nga Shami. Del një erë dhe çdo besimtar që ka grimcë imani do t'ia merr shpirtin atyre. Pra në kosmos, në këtë jetë nuk do të ngelin vetëm se jobesimtarët. Dhe kjo ndërlidhet me hadithin e Enesit që thotë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem se nuk bëhet dita e gjykimit përderisa në tokë thuhet Allah, Allah, apo në një transmetim, përderisa në tokë shqiptohet shahadeti. Pra me shqiptimin e shahadetit nënkupton ekzistimi i kësaj dunjaje. Atëherë fillon të ndodhë katastrofa dhe jemi paralajmëruar nëpërmes ajeteve që ajo ndodh befas. Para saj paraprijnë disa shenja të mëdha të Kiametit, që shenja e fundit është tubimi dhe grumbullimi i njerëzve në tokat e Shamit, tokat e tokën e ringjalljes. Dhe në atë kohë do t'i fryhet surit, siç ka ardhur në hadith të Pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që Pejgamberi Allahu thonte si të jem i lumtur, kurse Israfili vetëm se i ka vnu buzët e tij t'i fry për t'i fry surit. Hoxha, ka mundësi një shpjegim suri, çish janë suri? Suri domethonë që nuk e dim përshkrimin saktësisht mirëpo Nënkuptohet si një, si një buri e madhe që i fryhet. Po. Atë që e fryn e dim se Israfili, që thot Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Israfili i ka nu buzët që t'i fry surit dhe sytë e tij i ka hap drejt arshit Allahut, pret që Allahu t'i jep urdhër që t'i fryhet surit. Dhe suri kur të fillon t'i fryhet, thot Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i pari që ta ndëgjon zërin e surit është një bari, i cili është duke pregaditur një enë apo duke pregadit vendin e e që i jepet ujë dhenve të tij. Dhe thot shiqon djathtas dhe majtas, që nënkupton se surit i fillohet të fryhet nga pak e pastaj duke u rrit doza lart. Aq shpejt ndodh. Dhe aq shumë që i fryn derisa i bin të fikt çdo krijese që është në sipërfaqen e tokës atë ditë. Derisa thotë Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem njerëzit janë në treg, janë në pazar në tezgë. Kanë shtri petkun e tyre dhe kanë bë pazar për ta ble. Nuk kanë çast moment apo nuk kanë fat që ai që e ka ble ta merr domethonë atë mallin, mallin e tij që të cilën, të cilën e kanë pazaru. Apo një njeri thot e mjel, ka e mjel lopën e tij, devën e tij, e ka qitë në bardak për ta pi, s'ka mundësi që ta pin vetëm se ndodh kiameti. Prandaj duhet kiameti befas, siç ka thënë Allahu Azza wa Jall. E pastaj kanë diskutu dijetarët se Surit kur t'i fryhet, t'i fryhet një herë apo dy herë këtë botë. Dhe një herë për t'u ringjallë në ahiret apo dy herë. Po. Dhe ma e vërteta që ne anojmë te mendimi se janë dy herë. Një herë në këtë botë dhe një herë në botën e ahiretit. Po një herë fillon nga pak derisa njerëzit të binë të fikt, e pastaj do të vdesin të gjithë krijesat përveç se atynve që don Allahu Azza wa Jall që të ekzistojnë ende. Domethonë, gjithë gjallesat do të përfundojnë me fryrën e surit. Me fryrën e surit përfundon çdo sen po. që ekziston në këtë dunja. A mund të dihet kjo se në ç'ditë ndodh kjo jo dhe në çfarë kohe do t'i fryhet surit, që aluduam përfundimin e kësaj bote? Po, ka në hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Se thotë dita më e përzgjedhur e ju është dita e xhuma. Në atë ditë Allahu e ka kriju Ademin. Po në atë ditë Allahu e ka zbrit në tokë. Dhe në atë ditë Allahu Azza wa Jall e ka pranu pendimin Ademit. Dhe në atë ditë ka vdek Ademi. Dhe thotë nuk ndodh dita e gjykimit vetëm ditën e xhuma. Apo siç ka ardhur një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se s'ka krijesë që Allahu ka kriju vetëm se në ditën e xhuma në mëngjes frigen se po ndodh dita e kiametit përveç se mëkatarët. Apo, njerëzit neglizhentë nga xhinët dhe njerëzit. Pra ditën e xhuma ndodh fryrja e surit. Çfarë çaste, çfarë kohe, kanë ardhur një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thotë Allahu azza wa jall, popullin e Lutit Allahu azza wa jall e ka zhduk në kohën e ezanit dhe nuk i fryhet surit vetëm në kohën e ezanit. Ka thënë e dini çfarë është ezani? Ezani është koha e mëngjesit. Pra ditën e xhuma në mëngjes frigen gjithë krijesat se po ndodh dita e kiametit e po i fryhet surit. Pra kjo është këto hadithe që aludojnë dhe hadithe të tjera tregojnë se fryrja e surit ndodh dhe ditën e xhuma dhe dita e gjykimit apo shkatërrimi i kësaj bote dhe përfundimi i kësaj jete ndodh në ditën e xhuma në mëngjes. Hoxha diku du me ndalë tash, meleku i vdekjes. Domethonë, këtë ai meleku i vdekjes, apo në popull që është njifet si Azraili, edhe pse s'ka hadith për këtë emër, do t'i merr shpirtat gjithë krijesave. Por ai a do të vdes dhe nëse vdes kush do t'ia merr shpirtin atij? Si pra, pyetje. Dijetarët, domethonë kanë diskutuar te çështja e fryrjes surit, kush e ka thënë Allahu Azza wa Jall, se kur t'i fryhet surit, asgjësohen, zhduken çdo send përveç se atyre që don Allahu. Kush janë këta që përveç se atyre që don Allahu? Disa kanë thënë se janë melekët. Disa kanë thënë se ata të cilët përjashtohen, që pra nuk vdesin, në kohën e fryrjes së surit janë Xhibrili, Mikaili, Israfili, normal se i fryn surit dhe meleku i vdekjes. Po disa të tjerë kanë thonë se ata të cilët nuk i ben të fikt, apo nuk vdesin janë shpirtat e besimtarëve. Se shpirtat e besimtarëve, sipas shumë transmetimeve janë të përjetshme, pra kanë fillim dhe nuk kanë mbarim. E disa të tjerë që thotë Ibn Tejmija se ka për qëllim fjala e Allahut Azza wa Jall përjashtimin se kur t'i fryhet suri surit nuk do të vdesin janë gratë e xhenetit dhe djelmoshat e xhenetit. E vërteta, ne nuk posedojmë argument se kush janë, kush përjashtohen. Mirëpo, transmetohet me një transmetim, edhe pse si transmetim konsiderohet si transmetim i dobët, megjithatë mund të jetë i saktë sikur kuptim, që ta mormi se pasi që Allahu Azza wa Jall t'i asgjësojë çdo send, Allahu Azza wa Jall i drejtohet Melekul Mautit dhe i thotë a ka met dikush gjallë? Thotë ka met Xhibrili. Dhe thuaji Xhibrilit që të vdes. Dhe vdes. A ka met dikush gjallë tjetër? Thotë Mikaili. E urdhnon gjithashtu dhe Mikaili të vdes. A ka met dikush gjallë? Thotë Israfili. Dhe urdhnon Israfilin që të vdes. E pastaj thotë nuk ka ngel përveç se mu dhe ty. Meleku i vdekjes. Meleku i vdekjes. Që i merr shpirtat. Po. Dhe Allahu Azza wa Jall i thotë Melekut të vdekjes vdis dhe ti edhe vdes. E pastaj Allahu Azza wa Jall thotë e merr qiellin dhe tokën dhe thotë ku janë Ku janë sundimtarët? Ku janë mbretërit? Ku janë kriminelët? Ku janë, kujt i takon sot sundimi? Pra sundimi nuk i takon vetëm se Allahut Azza wa Jall. Ky është kuptimi dhe fjalës Allahut Azza wa Jall, Kullu men alejha fan. Çdo send do të shkatërrohet në këtë dunja, do të ngelë vetëm Allahu Azza wa Jall. Dhe thotë Allahu Azza wa Jall, Çdo fytyrë, çdo krijesë do të asgjësohet, do të zhduket, do të ngelet fytyra e Allahut që nënkupton Allahu Azza wa Jall do të jetë ai i vetmi që ishte para se me qenë kjo botë dhe do të jetë i fundit gjithashtu kur të asgjësohet kjo botë. Subhanallah.